marrëshit e 25 dhe 26 gushtit janë marrëshit të vdekura. Por ja që i kemi pushtet dy persona të cilë përbojnë qëmës që të rinë gjallin të marrëshit. Pra këta duan të rinë gjallin një projekt që e vranë Republikën. Ndërko që ne jemi mbledhur sot këtu e do të mbledhemi ditëve në vazhdim e do të mbledhemi me nën janar dhe pas nën janarit që ta mbajmë të gjallë Republikën e që nënkuptëm që ta luftojmë edhe Zajednicën edhe këtë pushtet të Zajednicën. Këtë vit i ri, vitit 2016, nuk fillon si që fillojnë vitit zakonisht në 1 janar, këtë vit i ri do të fillojnë në 9 janar. Njësimin kësaj Republike njësë me kërkesën për të dërhesje nga vjenë të kësaj qeverie antikushtetuse. Një parë në e shumë.